Përshëndetje të nderuar miq, mirë se ju gjej. Un jam Kreshnik Osmani, u flas nga Partia Lëvizja Adheu. Ashtu siç u premtova mbrëm, do të jemi bashkë sot në një bisedë, në një analizë. Shpresoj që të jetë e shkurtër për të parë dhe për të folur për gjitha këto zhvillimet e orëve të fundit. Është ndezur e gjithë bota, siç e shikoni dhe siç e kuptoni. Të gjitha mediat e botës janë duke folur për atë që pritet të ndodhë. A jemi realisht dhe në përgatitjet e fundit të luftës tretë botërore, apo jo? Përse në të gjithë botën po flitet, për atë që ne kemi folur tashmë u bë kohë e që gjatë, dhe një pjesë thonë mos përhap një panik, një pjesë thotë po ja fus një kotë, nuk ka rëndësi, ne do të vazhdojmë të flasim, sepse shtetet duhet përgatiten, popujt duhet përgatiten për gjithçka. Donald Trump foli për luftën e tretë botërore, sot po flitet, pardje u fol, këtë javë është folur veçanërisht pas ngjarjeve që kanë ndodhur në lindjen e mesme. Pse? Sepse lindja e mesme është zemra e botës, e cila ndikon ku? Ndikon në vetë lindjen e mesme, ndikon në shtetin më të fuqishëm të planetit, pra në Washington, çfarë do të ndodhë atje, dhe përrjedhoj në politikat e jashtme të Shteteve Bashkuara të Amerikës, përrjedhoj në konfigurimin dhe përplasjet e mëdha që janë duke ndodhur. Sot edhe dje, pavarësisht se unë kam shkruar këto ditë, nuk kam bërë video sepse kam qenë në lëvizje, i premtova miq që kanë kërkuar dhe kanë shkruar të kuptojnë çfarë po ndodh. Shumë shpejt unë do ju marr tani të kuptojmë gjithçka është duke ndodhur. Do shkojmë në lindjen e mesme, shpresoj ta bëj shpejt, të kuptojmë çfarë po ndodh atje. Do të shkojmë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku Kamala Harris po del si për Trumpit me 4 pikë për herë të parë në gusht, çfarë po ndodh atje? A është e vërtet që do të nxjerrin Trumpin jashtë loje nga këtu deri në nëntor? Çfarë do të reagoj Trumpi dhe si do të reagojnë republikanët? Kjo është histori tjetër pasaj pas nëntorit. Por duhet kuptojmë gjithçka imcisht, sepse vetëm duke kuptuar se çfarë do të ndodhë në Washington, do të kuptojmë se çfarë do të ndodhë me luftën e tretë botërore, me Ukrainën, me lindjen e mesme, me Ballkanin, do të vim në Kosovë, çfarë po luhet me urën e Ibrit, çfarë po bën, cila është strategjia e Albin Kurtit atje, po Vučić çfarë po bën, çfarë duan amerikanët, europianët, rusët, kinezët, a do të hapet një vatër e re në Kosovë apo jo? Duke i lidhur gjitha këto, kuptojmë se çfarë do të ndodhë në lindjen e mesme, çfarë po luhet në kulisa, si do të shkojë loja në Washington, si do të lëvizet fijet e lojës në Ballkan, veçanërisht në përplasjen e shqiptarëve me serbëve sot që është duke ndodhur në Kosovë, pra dhe kjo tava apo tenxhërja e presionit që është duke u nxehur dhe duke mbritur pikën e vlimit me vendosmërinë e Kurtit për të hapur urën e Ibrit dhe me kërcënimin që ka përcjell sot Aleksandar Vučić, i cili ka thënë, i ka bërë thirrje serbëve duke u thënë se shqiptarët po marshojnë drejt tokave tuaja, drejt Mitrovicës Veriut dhe ju duhet t'i ndalni, ka patur protesta në Kosovë dhe ne do t'i kuptojmë shpejt e shpejt këto zhvillime. Unë e di që jeni me pushime, e di që i keni qef pushimet, e di që jeni lodhë gjatë gjithë vitit, e di që një pjesë nuk janë lodhë farë, kanë grabica lek dhe kanë shku të bëjnë pushime, që janë administrata apo një pjesë e poshtër e administratës shtetit, hajdutët e mëdhej, dhe zarët e hajdutëve të mëdhej, dhe do këthejemi këtu pastaj në Shqipëri të kuptojmë që këta janë të gjithë bashkë dhe çfarë duhet bëjmë nësi shqiptarë që të marrim masa, të ruajmë Republikën tonë, sepse Edi Rama nuk ka më konkurent. Nuk ka më, pra, dhe ne Shqipëria ka shkuar në diktaturë bipolare e miratuar plotësisht nga Sali Berisha, i cili përvec se ka filluar të tallet zyrtarisht me gjithë shqiptarët, po tallet kështu në mënyrën më të turpshme të mundshme, na vodhi zgjedhjet, na mori kartat, Edi Rama, qeveria e krimit, sot kishte nxjerr urën e Indis, një urë kishte marrë në Indi, kishte thënë shem ura në Kukës,
Pra duket qartë që Berisha e ka dorëzuar këtë histori. Por a do ta lëmë në Shqipërinë në dorën e Vokshit, në dorën e Mulit, në dorën e Palokës, në dorën e këtyre humoristëve që rinë rrethe për Qark Berishës që të marrin pozita dhe pushtet? Jo, sigurisht që nuk do ta lëmë, sepse Shqipëria dhe shqiptarët dhe të djathtët dhe opozitarët janë shumë më të mençur se sa të tallen nga një personazh që bën thirrje dhe tallet me gjithë popullin opozitar nga dritarja ku flet, dhe një situatë e frikshme në Shqipëri, që Shqipëria është zyrtarisht në dorën e një personi të vetëm që quhet Edi Rama, i cili nuk ka asnjë vak brenda partisë, i shkatëron të gjithë, atje tek partia vet sigurisht që ka klane dhe ka zien tentativat për ta shqyer Edi Ramën, atje ka një zjarr i madh që vlon, por deri në këtë moment nuk guxon askush brenda Partisë Demokratike, përfshirë Erjon Velin, të luajnë hapur kundër Edi Ramës, po përpiqen që ta shkatrojnë Edi Ramën nga mbrapa kuintave, por as Erjon Velia, që tashmë është bërë miliarder, që ka vjedh gjysmën e fondeve të buxhetit Tiranës me incinerator inekzistent, edhe ai që sot është bërë miliarder nuk guxon ta luftojë Edi Ramën hapur, edhe pse din që Edi Rama me ballukun e tij tashmë do të tentojnë ta varrosin, t'i hapin gropën Erjon Velis. Do t'i kuptojmë gjitha këto shumë shpejt. Shkojmë në lindjen e mesme. Jemi pak orë për para njoftimeve për shpërthimin apo për atë që është quajtur hakmarrja e Iranit dhe e aksit të rezistencës ndaj Izraelit. Sekretari Amerikan Blinken do të vi pastaj edhe në Ballkan. Pra, kam dhe një këshill për zotin Kurti, për kryeministrin Kurti, kam dhe një këshill për shqiptarët dhe për opozitarët këtu në Tiranë. Sekretari Blinken tha para dy ditësh që jemi në orët e fundit për para se Iranit godas. Sot, gjithashtu, ka njoftime nga shumë media prestigjose botërore dhe nga shumë kanale jo zyrtare që kanë lidhje të qarta me shërbime sekrete të rajonit të lindjes mesme, kanë njoftuar se brenda të enjtës dhe të premtes, maksimumi, Irani do të bëj hakmarrjen e tij. Tashmë kush janë lojtarët dhe cila do t'jenë pasojat e kësaj hakmarrje nëse bëhet dhe nëse nuk bëhet? Pikë së pari, amerikanët i kanë bërë thirrje Iranit duke i thënë bëje atë që ke për të bërë në mënyrë të përmbajtur që të mos eskaloj. Ndërkohë, ka çuar aeroplan mbajtset dhe ushtrin dhe flotën dhe po përpiqet të dislokoj trupat në lindjen e mesme. Dhe kanë thënë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në rast se Irani godet, do të godasin. Pra, edhe amerikanët janë të detyruar të hynë në luftë. Ndërkohë, nga ana tjetër, aleati i Iranit, që është Putini, Rusia, ka mbajtur dy qendrime. Dhe Rusia po luan me shumë dhelpëri edhe ajo nga ana e saj, përveç se çoi ministrin e mbrojtjes në Teheran një vizitë që jep shumë mesazhe të fuqishme në këtë moment që gjendet lindja e mesme dhe në këtë moment që gjendet Irani përball Izraelit dhe Amerikës bashkë me aleatët e tyre. Nga ana tjetër po çojnë ngarkesa me municione shumë ngarkesat fuqishme në drejtim të Iranit, pra për të forcuar pozitat e Iranit, por edhe për të përcjell mesazhe për Washingtonin se ne nuk do ta lëmë Iranin vetëm. Dhe në të njëjtën kohë Rusia, pra Kremlini, i ka bërë thirrje Iranit që kur ta godas Izraelin të mos e tejkaloj hakmarrjen
përtej kufive të cilët mund të prekin civilët në Izrael. Pra që do të thotë që Putini është duke luajtur në mënyrë shumë velprake. Nga njëra anë, shantazhon Shtetet e Bashkuara të Amerikës duke i treguar atyre se ne jemi bashkë dhe jemi një me Iranin, nga ana tjetër lë një derë hapur për të negociuar me Amerikanët dhe me Izraelitët pozicionet e tjera të Rusisë në botë apo në lindjen e mesme, duke e ftuar Iranin që Irani të jetë i kujdesshëm në reagimin e tij. Pra, Kremlini me Putinin thonë ne do ta përkrahim Iranin në goditjen dhe në hakmarrjen e tij, sepse Irani është në të drejtën e tij për të bërë hakmarrje, sepse Izraeli kreu një akt kriminal duke vrarë liderin e Hamasit Ismail Haniye brenda Iranit dhe brenda Teheranit. Por në të njëjtën kohë thotë nuk mund të vritet miku kur ftohet në shtëpi. Ai ishte miku i iranianëve, ishte ftuar në shtëpinë e tyre dhe nuk mundte ta bënte këtë Izraeli. Për rëdhoi Irani ka të drejtë të kthejë përgjigje, por është mirë thotë Moska që Irani ta bëj përgjigjen proporcionale dhe jo disproporcionale, pra të mos shkojmë në një luftë masive. Kush është lojtari i tretë? Lojtari tjetër që është i zoti i punës, është, apo që janë zotët e punës, janë Izraeli dhe Hamasi. Hamasi ka bërë një lëvizje shumë interesante, që është e çuditshme në të njëjtën kohë, që është zgjedhja e liderit të ri të Hamasit, që është Yahya Sinwar. Yahya Sinwar, si zëvendës i Ismail Haniyes, që është si pas Izraelitve terroristi sot më i kërkuar i planetit, madje më i kërkuar se çka qenë aso kohë Osama Bin Laden, pra është njeriu më i kërkuar sot në planet, njeriu që ka çmendur Izraelitët prej 8 muajsh, 9 muajsh gati sot në Gaza, do të jetë lideri i ri i Hamasit. Kush e zgjodhi Sinwarin, kokën dhe trurin e 7 tetorit, i cili ka 9 muaj që bën luftë me Izraelin në tunelet e Gazës? Si u zgjodh ai dhe kush e mori këtë vendim? Si u mor ky vendim dhe si mundet të bëj Sinwar marrëveshje, dialog, negociata me Izraelin për armpushim apo për të eskaluar më tutje, ndërkohë që Sinwar nuk del dot dhe ka 9 muaj që është i fshehur tek tunelet e Gazës. Këtu ka disa mesazhe të cilat duhet t'i kuptojmë dhe t'i analizojmë mirë. Pikë së pari, njëra nga arsyet pse Hamasi ka vendosur të zgjedh skifterin e organizatës Hamas si lider të arshëm, është mesazh i Hamasit i cili ka si themi ka qëllim të përcjell efektin shok, pra të shokoj Tel Avivin, të shokoj Mosadin, të shokoj Shabakun, të shokoj Ministrinë e Mbrojtjes Izraelite, të shokoj opinionin publik në Izrael, i cili po paguan sot faturat mëdha edhe nga koha e pritjes së hakmarrjes e Iranit, sepse Irani, ndërkohë që përgatitet për të goditur, po luan edhe me nervat e Izraelitve, duke i thënë atyre, do ju godasim sot, do ju godasim nesër, pasi ore fillojnë raketat, pas 2 ore fillojnë raketat. Kjo lloj politike është politika e mbajtjes në tension dhe në efektin e trysnisë së madhe. Të njëjtën gjë ka zgjedhur edhe Hamas, duke zgjedhur personazh si Yahya Sinwar, i cili ka 9 muaj që rrinë për tunelet e Gazës dhe s'po e gjetë dot Izraeli dhe që po e bën me Benjamin Netanyahu me fol me vete, si mundet ky personazh tashmë të drejtojë negociatat e ardhshme me Netanyahu apo me Amerikanët, apo me Turqit, apo me Katarin, apo me Egjiptin, të cilët janë të gjithë bashkë
duke luajtur secila me formulën e tyre për të marrë në kontroll fijet e lojës. Këtë po e bën mjeshtërisht Katari, po e bën Turqia, Ankaraja, po e bën Kairo, e cila është duke ruajtur një pozicion të mbajtjes e influencës tek sunitët arab si një qendër e rëndësishme politike e vendimarrjes sunite Kairo me Riadin, ndërkohë që Arabia Saudite për arsye se ka përplasje bashkë me Emiratet e Bashkuara me linjën e islamike të vëllezërisë muslimane që përfaqësohet nga Hamasi, as kanë fol, as kanë hyr, as dhe e bojkotuan madje edhe atë xhenazën e Ismail Hanijes dhe nuk e komentuan fare vrasjen dhe ekzekutimin e tij, ndërkohë që emiri i Katarit, i cili është në të njëjtën kohë një nga qendrat kryesore kyçe dhe strategjike të koordinimit të fijet të lojës ndërmjet të gjithë lojtarëve kryesor, duke e vendosur dohën në dispozicion të negociatave, duket qartësisht që e thyen edhe ata, si themi, një nga muret e ekuilibrit në rajon dhe u pozicionuan sakt kur emiri i Katarit e priti dhe shkoi dhe në xhenazën e Ismail Hanijes, madje janë përcjell edhe shumë foto që ka qenë shumë i trishtuar, ka qenë shumë i dëshpëruar, pra që do të thotë që lojtari i Katarit bashkë me lojtarin e Arabisë Saudite dhe Emirateve të Bashkuara të Arabe, të cilët kanë një problem me linjën e asaj që ata e quajnë vëllazëria muslimane e përfaqësuar tek Hamasi, ndërkohë që Turqia dhe Katarit po sinkronizojnë për një rol më të afërt, duke qenë më pranë Hamasit, duke qenë më afër Hamasit, dhe këtë e pam edhe tek Hakan Fidan, i cili ishte atje pra pjesëmarrës në xhenazën e Hanijes, e pam edhe tek deklaratat e zotit Erdogan, i cili po tregon tashmë, apo që mund tjetë njëri nga personajet që mund të negocioj daljen nga tuneli të Jahja Sinuarit, kreu të rritë Hamasit, për ta marrë atë në Stambol, ose për ta quar në Doha, gjë që nuk dihet se si mund të shkoj, por që këto janë fijet e lojës atje. Benjamin Netanyahu e ka të qartë dhe është duke luajtur me një mjeshtri të jashtëzakonshme, djallëzore sigurisht, që kërkon të tërheq Amerikën tek lufta e vet Izraelit, duke e provokuar një luftë ndërmjet Izraelit dhe ndërmjet Iranit dhe Amerikës, Izraelit në mënyrë indirekte, e thot Amerikën të futet të kryej në vend të Izraelit luftën që duhet bërë me Iranin. Irani ndërkohë nuk e do një përplasje ballore me Amerikën dhe iranianët janë të interesuar që të vijoj administrata Biden dhe demokratët në Washington, ndërkohë administrata Biden tashmë dhe nesër ndoshta Kamala Harris, por edhe administrata Trump kanë nevoj strategjike për mbështetjen e lobit izraelit në Washington që të vinë dhe të fitojnë zgjedhjet e jashtëzakonshme me pasoja të jashtëzakonshme për të gjithë të ardhmen e planetit, për luftën e tretë botërore, për të ardhmen e planetit dhe për çfarë do të vijë dhe do të ndodhë në botë pas zgjedhjeve të Amerikës. Benjamin Netanyahu e ka të qartë që edhe Kamala Harris, edhe Joe Biden, edhe Donald Trump me zëvendësit e tyre kanë nevojë për Izraelin në këtë moment. Dhe duke e parë këtë situatë, Izraeli është duke e shtrydhur momentin deri në fund, në mënyrë që të marrë prej Amerikës gjithçka mundet gjatë këtyre muajve deri në nëntor, dhe kjo ishte arsyeja përse në të gjitha daljet e mia gjatë 4-5 javëve të fundit nëpër televizionet e Tiranës, por edhe këtu në
faqen time në Facebook, ju kam thënë që vera do tjetë një verë feri. Pse? Ashtim me falë? Jo. Ne edhim që vera do tjetë një verë feri, sepse e kemi të qartë nevojën që ka Amerika për Netanyahun me të dy polet dhe me të dy krahët e saj. Ndërkohë në këtë moment, pasi zgjidhet zvëns presidenti që do tjetë me Kamala Harrisin, Tim Watts, një socialist ekstrem, një personaj nga skiferët e të majtës liberale, pra një majtist i fekur ekstremist, është zgjedhur si kandidat për Kamala Harrisin, dhe duke e parë skenën amerikane me këtë zgjedhje që bëri Kamala Harris, demokratët në Amerikë besojnë se do ta mposhtin Donald Trumpin, dhe loja e statistikave, sigurisht e mainstreamit, tregon sot se më datën 7 gusht Kamala Harris brenda për herë të parë, brenda një viti, te kalon Donald Trumpin me 4 pikë, ndërkohë që ishte Trumpi në avantazh. Çështjen e statistikave unë nuk e marrë shumë për bazë, pasi e kam të qartë që statistikat dhe këto sondazhet janë pjesë e luftës, siç bëhet edhe këtu në Shqipëri, siç bëhet në gjithë botën, paguhen qindra miliona euro dhe dollar për të ndikuar opinionin publik në përmjet sondazhe, por gjithsesi, ka shumë kompani kredibile në Shtetet Bashkuara të Amerikës, të cilat japin një lloj pulsi. Ky puls tregon që sot Kamala Harris është 4 pikë para Donald Trumpit. A do të ndodhë në Amerikë gjë më e madhe, a do të ndahet Amerika, a shkon drejt një konflikti civil, apo janë thjesht kërcënime të Trumpit dhe të republikanëve nëse ndodhë kjo mbetet për tu parë. Por duket qartë, unë si pas ledzimit tim, modest, me modesti, unë besoj dhe kam arsye të shumta, të cilat do t'i shpjegoj ndoshta në një moment të dytë, kam arsye të shumta të besoj se nuk do t'a lejojnë Donald Trumpin të shkoj drejt shtëpisë së bardhë. Do t'a shohim dhe do t'a ndjekim. Por, unë shoh, ndjej dhe kuptoj që trajektoria në për cilën po luan Washingtoni, qoftë në Amerikë, qoftë në Lindjen e Mesme, qoftë në Ukrainë, do të thotë, më tregon, më sinjalizon, që të majtët që po marrin vendim për të qenë më agresiv, dhe këtë tregoj zoja Kamala Harris me zgjidhjen e saj ekstremet të Tim Wattsit, i cili është një ekstremist i majtë, një komunist i thekur, pra, një njëri qili ka shërbyer në ushtrinë amerikane, por që ka bindje majtiste të agendave ekstrem majtiste, dhe kjo i ka bërë amerikanët që të besojnë një pjesë që zgjedhja është e durë, dhe demokratët thonë që zgjedhja e Kamala Harrisit e këti personajji do të ndimoj atë që të fitoj zgjedhje. Është Barack Obama nga pas, sigurisht është njëri nga truri, është truri që komandon, sigurisht shumë prej ekuilibrave të deep state-it, të shtetit të thellë, qoftë amerikan, por qoftë edhe të partisë demokratike, parti për hirë zvërtetës, shumë e fuqishme dhe shumë e aftë për të ndryshuar situatat dhe për të ndryshuar skemën. A do të lëvizin Trumpistët apo jo? A do të lëviz Donald Trump? Çfarë strategjie kanë zgjedhur republikanët atje për t'ju përgjigjur këtij agresiviteti të Kamala Harrisit? Do ta shohim në vijim dhe do t'i analizojmë të gjitha bashkërisht. Pra, Benjamin Netanyahu kërkon tashmë që e shikon fundin e Joe Bidenit, fundin e tij politik, tretjen e tij politike. Netanyahu është duke bërë dhilprisht atë që ai mendon se do t'i jap Izraelit realizimin e
planit që ai ka për Izraelin dhe për lindjen e mesme. Cili është plani? Do ta shtrylli Bidenin sa të mundet, do ta shtryll edhe Kamala Harrisin sa të mundet. Kjo është arsyeja pse Departamenti i Shtetit, Pentagoni, Ministria e Mbrojtjes japin çdo ditë deklarata që Amerika do të ndërhyj. Por në të njëjtën kohë, amerikanët e dinë shumë mirë që ata nuk është në favorin e tyre të ndërhyjnë në lindjen e mesme me trupa në Baltra sepse rrezikojnë shumë. Dhe kjo është ajo që po pret Kina. Kina, e cila hesht, por luan violinën paqe dialog, në të njëjtën kohë koordinon me Rusinë, me Iranin, Korenë e Veriut dhe aksin e rezistencës që ta shpartallojnë Amerikën dhe që t'i shkaktojnë asaj hemoragji. Pra, Kamala Harris dhe administrata Biden në muaj që kanë mbetur është në trysnim. A do të mbështesin Netanyahu që po na fundos dhe po na tërheq në luftë, apo do t'i themi jo atij dhe rrezikojmë të humbim zgjedhjet dhe të na vi Trumpi në pushtet? Kjo është situata në Amerikë. Si do të shkojë në Amerikë, do t'ju a shpjegoj në ditët të vijim, sepse ne nuk pushojmë tek lëvizja Adeu. Ne jemi gjithmonë këtu për të hapur sytë dhe për t'i bërë katër, ndërkohë që ju jeni në plazh, duke ngërë shalqi, duke bërë not, duke gjuajtur gocat bukra, duke pa halët tuja, duke thënë që kjo punë zbëhet, kjo punë ka marrë fund, apo le të shkojë si doj bota, apo duke pa për nej peshk të mirë, për nej viola, për nej karkalec, për nej levrek, për të pa si të bëjmë një qikë qefë, si të kalojmë bukur se ky muhabet nuk zgjidhet, ndërkohë që ju i bëni të gjitha këto në rrim zgjuar vazhdimisht, rrim antenat të ngritura dhe kuptojmë çfarë po ndodh, sepse lëvizja politike, partia politike lëvizja dhe u është busulla gjeopolitike e shqiptarëve, sepse ne besnikërisht ju shpjegojmë prej kaq vitesh gjithçka ju a keni thënë, e keni me përpikmëri milimetrike. Ku ju të gjithë kështu thoni, e keni kanalin tim Krishnik Osmani në YouTube, ku ju kërkoj të bëni subscribe dhe të ndihmoni algoritmën e Facebookut duke bërë like dhe duke shkruar të komentet që të rrisim kanalin, rrisim zërin dhe të përcjellim mesazhin ton. E kuptuam lojën në lindjen e mesme? Pak a shumë, sepse po të hymë në detaje nuk mbaroj deri nesër mëngjes. Piketat janë këto. 24 orë, 48 orë të ardhme, pritet një reagim i fuqishëm. Si do të ndodhë, kur do të ndodhë, sa po të ndodhë, do të analizojmë. E kuptuam lindjen e mesme, e kuptuam Rusinë, çfarë po bënë? Rusia nuk do që të vinë Amerikanët me trupa në lindjen e mesme, sepse don prezencën e saj në Siri, don prezencën e saj në rritje në lindjen e mesme në koordinim me Iranin. Por në të njëjtën kohë, rusët janë duke u përpjekur ta tërheqin Amerikën në shumë vatra të tjera lufte që të relaksohet në Ukrainë. Por këtu na lidh një pyetje tjetër. Çfarë do të bëjnë rusët dhe amerikanët në Ballkan dhe cila është strategjia e Albin Kurtit me dhe loja e tij me urën e Ibrit? Unë dua të bje shkurt pa u zgjatur. E ndjek me kujdes Kosovën dhe nuk kam dëshirë të bëhem pjesë e betejës dhe luftës politike atje, ndërmjet opozitës dhe Albin Kurtit, sepse unë i kam të gjithë vlezër. Pikë spaj. E dyta, qëndrimi ynë për atë që po ndodhë në Kosovë, mendimi ynë dhe rekomandimi ynë vlezëror, është kë. Fillimisht duhet kemi të qartë, fakti që ju kemi vlezër atje në Dardani, qoftë Albinin, qoftë Partinë Demokratike, qoftë LDK-n, qoftë të tjerët, qoftë Nismën, qoftë Rabmushin, qoftë Memlin, qoftë zotrin tjetër, ne kemi respekt për gjithë sepse ju kemi vlezër, por kjo nuk do të thotë që ne nuk do t'japim mendimin tonë dhe nuk do t'ju themi kur po e bëni gabim, po e bëni gabim. Do të thot dikush, po jo, keni drejt të fusë një hundët, nuk është qështë të fusë një hundës, ne jemi një kom, jemi një gjak, kemi një të ardhme bashk, dhe do t'i themi gjërat ashtu si që.
Albin Kurti duhet kemi parasysh diçka shumë të rëndësishme. E do Albin Kurtin apo e urren Albin Kurtin? E ke qef apo nuk e ke qef? Ke bindje apo nuk ke bindje të njëjta me të? E ke inat apo nuk e ke inat? Është populist apo është duke bërë zgjidhjen e duhur? Duhet kemi parasysh diçka. Albin Kurti nuk është naiv dhe për këtë nuk ka asnjë diskutim. Albin Kurti nuk është i paditur, nuk është ignorant dhe nuk është idiot. Pra për këtë ne jemi të bindur. Ata që e kanë qef dhe ata që e urejnë duhet jenë të bindur që Albini nuk është naiv. Tani të themi të kuptojmë çfarë po luan Albini. A ka nevojë Albini për vota dhe të bëj populistin? Po, çdo politikan e ka nevojë për vota, ka nevojë të mas, ka nevojë që të gjitha vendimet e tij mat, çfarë thot populli poshtë, dhe po e shef që i rriten votat e mban, po e shef që i ulen votat nuk e mban. Këtu kemi një lojë më të madhe se sa interesat e vetë vendosjes dhe të Albin Kurtit. Ura e Ibrit në Mitrovicën, që ndanë pra Mitrovicën e Veriut me Mitrovicën, me pjesën tjetër të Mitrovicës së Jugut, mund të shërbej si një fije shkrepse për të ndezur Ballkanin. Pse? Sepse në momentin që mund të bëhet një eskalim në lindjen e mesme i situatës dhe një shpërthim atje në 48 orët e ardhshme apo në javët e ardhshme, duhet kemi parasysh që Rusia do të bëj kalkulimet e saj në luftën e saj me Amerikanët, jo vetëm në lindjen e mesme, edhe në Ukrainë, por edhe në Ballkan. Aleksandar Vučić ka thënë, në qoftë se hapet ura në Mitrovic, i bëj ftesë serbëve në Mitrovicën e Veriut që të mbrojnë tokën e tyre sepse po marshojnë shqiptarët. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që Aleksandar Vučići është duke përgatitur terrenin dhe është duke ndezur gjakrat, është duke ndezur gjakrat, duke i përgatitur serbët e Veriut të Mitrovicës për një moment të dytë, të afërt, jo të largët, në të cilin ati mund t'i vinë direktivat nga Vladimir Putini në përmjet Aleksandar Vulinit, Radojqicit, shefit shërbime sekrete, të cilët janë në koordinim të drejt për drejt me Moskën dhe me Kremlinin. Frika ime kush është? Frika ime është në qovë se shpërthen lindja e mesme, mundet të shpërthej Balkani dhe rezikon shumë të shpërthej. Pse? Sepse Rusia do të koordinoj me Serbin që të përfitoj nga momenti i angazhimit dhe i hemoragjis amerikane në lindjen e mesme dhe shpërthimi i lindjes mesme do të përfshi Amerikën me gjithë fuqinë e saj në lojën e re në lindjes mesme për rjedhoj kjo e ndihmon Vladimir Putinin që të bëj një marrëveshje në interes të serbëve dhe të aleatëve të tij që është Aleksandar Vučići, duke përfituar nga një shpërthim dhe eskalim i Ballkanit dhe dalja e tij nga kontrolli. Po mirë, Kreshnik, a është budalla Albin Kurti që të shkoj të marrë vendime pa pyet Amerikanët? Apo pa koordinuar? Albini ka dalë dhe ka bërë një gest prej garipi. Qa ka thënë? Për të motivuar mbështetësit e ti, Zoti Kurti ka thënë, me koordinim pa koordinim, me njoftim pa njoftim, ura do hapet. Çfarë kuptojmë ne nga këtu? Këtu kuptojmë një nga dy rastet. Ka dy skenar këtu. Albin Kurti është marrë vesh me Amerikanët në heshtje, dhe në mënyrë sekret. Dhe i kanë thënë Albinit, hape, urën dhe në qofë se hynë Vučići, do të shkatrojmë Vučićin dhe këtu shkojmë në një marveshje përfundimtare për të zgjidhë përfundimisht qështjen e
rajonit dhe shtrirjen e integritetit e autoritetit të shtetit Kosovës në gjithë teritorin e Kosovës dhe ruetjen e integritetit territorial sa. Dhe në këtë rast, as Albini, as Amerikanët nuk munden ta deklarojnë se kanë një marrëveshje të tillë. Skenari numër 2 është që Albini të mos jetë duke koordinuar me Amerikanët, por të ketë vetëm kalkulimin e interesit të tij të ngushtë politik, dhe kjo është vetvrasje dhe tërheqje e Kosovës tek planet e Aleksandr Vučićit, me vetëdije apo pa vetëdijen e Albin Kurtit. Duke qënë se as Zoti Kurti, as Amerikanët nuk na e thonë dot në këtë moment nëse kanë një marveshje të fshet ndërmjet tyre, ne i qëndrojmë faktit dhe i bëjmë ftes Zotit Kurti, një, duke i thënë ati, e dim që ti nuk na i thua dot të gjitha, por edhe në këtë rast, që ti nuk na i tregon dot të gjitha, sepse në politikën e jashme dhe në kulisat e marrëdhënieve ndërkombëtare, nuk i tregon dot të gjitha, nuk i thua dot të gjitha. Në qoftë se je duke menduar me kokën tënde, Zoti Kurti, kujdes se do të na çosh në një aventurë e cila i shërben vetëm servis. Dhe rekomandimi mi ym misor është koordino që të mundesh dhe si të mundesh me partnerët që kanë shliru shtetin dhe të kanë ndihmu të shliru shtetin tënë dhe që të kesh të republikën. Nuk merresh dot vesh me ta, kjo është një histori tjetër, të cilën ti nuk e shpjegon dot dhe unë e kuptoj, por asnjë hap në këtë moment Zoti Kurti, i cili vlerësohet vetëm nga ti dhe nga amerikanët, sepse ju nuk na tregoni ne dot se çfarë po luhet në kulisa. Për këtë arsye unë mendoj që Zoti Kurti duhet të jetë jashtë zakonisht i vëmendshëm në këtë moment. Unë jam i bindur që ai ka këshilltar që mund t'ia thonë edhe më mirë se unë, të mos bëj asnjë lloj aventure, sepse Vučići pret fërshëllimin e Vladimir Putinit, i cili do të përpiqet që ta shpartalloj apo ta vendos Amerikën në vështirësi në shumë rajone të botës bashkë me aleatët e tyre, që ti marë asaj maksimumin e mundshëm. Dhe çdo vendim apo çdo aventur e Zotit Kurti i jep mundësinë Aleksandr Vučićit që të ketë një marrëveshje me amerikanët dhe me rusët në kulisë të shqiptarëve, dhe kështu pa vetë dije Albini i shërben Serbisë dhe Aleksandr Vučićit. Ndërkohë, në qoftë se Zoti Kurti ka koordinuar në mënyrë të hapur apo të fshehur me miqt e shqiptarëve, e ftoi atë që të bëj gjithçka ata kanë vendosur për ta bërë, pasi ne si Lëvizja Deu e mbështesim plotësisht shtrirjen e autoritetit të shtetit të Kosovës në çdo milimetër katror të dheut të Dardanisë. Shpresoj që qëndrimi ynë të jetë i qartë dhe këshilla ime të merret dashamirësisht atje në Prishtinë për ata që na dëgjojnë. Për ta mbyllur, kthehemi në Tiranë. Tirana është e dorëzuar në duart e një personi të vetëm, që është Edi Rama. Edi Rama sot nuk ka rival në Shqipëri zyrtarisht. Këtë po e bën me marrëveshje me Sali Berishën, i cili ka vendosur ta tallë popullin opozitar dhe gjithë shqiptarët zyrtarisht. Përrjedhoi pra Zoti Berisha me Zotin Rama,
kanë vendosur të dy të natalli ne të gjithë bashkë. Ne nuk do meremi me ta. Sepse teatri i tashmë ka dalë zbuluar. Çfarë do bëjmë ne? Ne do bashkohemi gjithë bashkë dhe unë ju ftoj të bashkoheni me Lëvizjen Adheu që të bëjmë opozit të vërtet dhe gjithë populli po e pret këtë opozit. Mos mendoni se Rama me Berishën janë shumica. Ata duan të ruajnë monopolin. E para. E dyta, as Rama, as Berisha, as Meta, as një fytyrë nga fytyrat e 33 vjeçare në botën e re që do të lindin, që do të lind, nuk do të jenë lojtar. Këtë mbajeni shënim. Thoni e ka thënë Krishnik Osman. Ne mund të jemi gjallë, mund mos jemi gjallë, sepse kshu e ka kjo botë. Por mbajeni shënim. Çfarë do lloj skeçi që të luajnë? Fytyrat e vjetra do shkojnë në koshin e plerave të historisë. Si u rejnë ata në për televizionet, me televizionet që i kontrollojmë, me 7-8 analist, me 10-15 portale, me zagarët e tyre që i lëpijen, që i paguin miliona për të mbajtur shqiptarët të hutuar, ne sot duhet jemi minimalisht si populli i Bangladeshit, i cili e shpori plakën hajdute nga atje dhe bëri tarratiset me vendosmërinë e rinis studentëve dhe me qendresën e tyre të madhe. Ju presim, më shkruani në 0-67-20-41-361 ose në email lvizia@gmail.com. Ju siguroj që ne nuk do të ndalemi dhe ju sigurojmë që do të bëjmë një surprizë që nuk e ka çuar në përmend as Rama, as Berisha. Ata janë pakica, ata janë bashkë, ata po bëjnë teatr, teatrin e zbuluan sepse nuk e mbajnë dot hapur, ata janë të vjetrit, ata nuk do të jenë më në të ardhmen, nuk kanë për të qenë më, sepse bota e re do të sjellë figura të reja në të gjithë botën, sido që të hidhen përpjet, ata dhe lekarët e tyre që kanë nga pas 4-5 oligarkë që drejtojnë Shqipërinë, do të dorëzojnë qelësët. Çfarë detyre kemi ne? Ne kemi detyrë të mbrojmë Shqipërinë. Si do ta bëjmë duke u bashkuar dhe duke i treguar shqiptarëve që ata janë bashkë? Kaq e thjesht është. Shpjeguam lindjen e mesme, rrezikun e përplasjes botërore, fijet e lindjes mesme, Izraelin, Netanyahu, plani i Izraelit për të bërë Izraelin e madh duke e pastruar etnikisht Gazën dhe territoret palestineze, ku e gjete këtë Krishnik, se na ktheve edhe i herë kemi seta. Mbajeni mend, kujtojeni edhe i herë. Në 2016-ën, ku erdi Trumpi në Shtetet Bashkuara të Amerikës, ka një marveshje, që quhet marveshja e shekullit, ndërmjet Donald Trump, në praninë e Jared Kushner, që do vidu Marisa Sazanin këtu, dhe hapi i Rana, në praninë të ti është firmosur shteti, ndërtimi, themelimi, përfundimi i planit për ndërtimin e shtetit të Izraelit, shtet i hebrejve. Pa Palestinë, pa prava me mret, pa two state solution, pa zgjedhje me dy shtete, qa ju rejnë ju paloj në rejna ju bashkë me mua në për televizione, këta lapistët e Tiranës që s'kan ledzu njët në vetë dhe s'kan konceptet minimalet mërdën ndërgumtarë, por sigurisht, ata e din që populli është në plazh, populli nuk kupton gjë, populli është i varfër, është i dërmuar, është i rënë, është i dorëzuar, është i pashpresë dhe këta i tallin ditë për ditë. Nuk ka zgjidhje me dy shtete, është rënë e madhe. Është bërë marrëveshje e shekullit kon Trumpit, Jared Kushner, Trump Netanyahu, dhe Netanyahu po pret ndoshta që të vi Trumpi, por nuk ka si problem të vi Kamala Harris në qofë se aji e mbyll marveshjen me demokratët, të kuptojmi, Izraeli luan me të dy e fjetë. Mba në kontrol të dy, i përplas të dy, i luan të dy, e tërhesh Amerikën tek loja që ka aji në lindin e mesme, që Amerika të bëj atë luft që duhet të bëj Izraeli. Qartë? Kjo është. Dhe përveç marveshjes së shekullit, Trump, Netanyahu, në pranin e Kushnerin, në shpinë e barë, për këtë shtetë, ka një vendim për gjithë sa herë dëgjoni nga këta diplomatët që dalin dhe këta ekspertët
që ju nxjerrin nëpër televizionet, kur ngjoni shpresojmë në zgjidhjen me dy shtete këta që bëjnë si kështu. Nuk ka zgjidhje me dy shtete. Kneseti izraelit, parlamenti i Izraelit ka marrë vendim me parlament me shumicë absolute votash, ndalohet me ligj lejimi i shtetit të Izraelit që të lejoj krijimin e një shteti palestinez në tokat e arabëve aty në Palestinë. Ndalohet me ligj. Pra, kur të dëgjoni që ju flasin për OKB-ra, për Këshillin e Sigurimit edhe prallla me mbretë dhe me liri dhe me demokraci, kuptojni që ka një ligj, përveç marrëveshjes së shekullit Netanyahu-Trump, ka një ligj nga Kneseti, Parlamenti i Izraelit, nuk lejohet të ketë shtet palestinez dhe nuk do të lejohet bëhet. Do të sfastrojnë etnikisht. Kjo tregon që lufta do të vazhdojë. Po eskaloj situata atje, mund të eskalojnë dhe në Ballkan, dhe kjo është situata që rrezikojmë seriozisht të shkojmë zyrtarisht në luftën e tretë botërore. Por ne tashmë kemi hyrë në luftën e tretë botërore, sepse kur ju a kemi thënë një pjesë ka qeshur dhe është tallur me ne, por të gjitha gjërat kanë dalë përpikmërisht ashtu siç ju kemi njoftuar besnikërisht gjatë kësaj kohe. Ju përshëndes të gjithëve. Ju uroj gjithë të mirat, ju uroj pushime të mbarë, bëni plazh, kënaquni, hani shalqi, hani karkaleca, hani peshk, kush ka mundësi, kush s'ka mundësi, haj fara kungulli dhe misrat pjek, por mos harroni gjithë shka që të bëni, kur do që të bëni, mbajeni një sy ke Shqipëria, ke zhvillimet dhe ke adheu juaj, sepse duhet të mbrojmë kombin, tokën tonë dhe Shqipërinë, ndërkohë që bëjmë të gjitha aktivitetet e tjera normale. Ju përqafoj të gjithë dhe ju premtoj se do t'jemi sërish bashkë, shumë shpejt, në momentin më të afërt që unë do t'a shoh të arsyeshme, të komentojmë zhvillimet e mëdha që priten të ndodhin në orët, në minutat, në javët dhe në muajt në vijim. Unë jam besim plot që shqiptarët do t'jenë më mirë në të ardhmen, unë jam besim plot se shqiptarët do duhet të fitojnë nga ky moment gjeopolitik shumë e rëndësishëm i planetit dhe duhet bëjmë gjithçka që të dalim fitues. Dhe me ndihmën tuaj, me ndihmën e të madhit Zot dhe të miqve të shqiptarëve, kudo ku i kemi, në lindjen perëndim në jug, në veri, kurdo ku ka miq të shqiptarëve në planet, në çdo cep të planetit, do t'i shtrim dorën dhe do të bashkëpunojmë që të ruajmë Shqipërinë dhe të fitojmë nga ky moment gjeopolitik që ne shqiptarët të dalim fituar. Jo me prallla me kështu, jo me kështu, jo me shqiponja me kështu, por me tru, me analizë, me plan, me strategji, me kuptim, me mendim, me analizë të thellë dhe me vendosjen e objektivave. Si do të bashkëpunojmë si kombë që të funksionojmë si organet e një trupi të vetëm dhe të mbrojmë Shqipërinë tonë nga ky moment jashtëzakonisht delikat. Dhe kur them Shqipërinë, kam folë për çdo cep dhe çdo milimetër shqiptarie në gjithë rajonin tonë, me të gjithë sipërfaqen e saj natyrale. Zoti ju bekoft ju, Zoti e bekoft Shqipërinë. Mirë u takofshi.